Ne duhet ta kthejmë në kulturë tubimin, protestën paqësore, për të kërkuar më shumë transparencë, për të kuptuar më shumë, dhe në fakt për të bërë një presion pozitiv ndaj qeverisë, ekzekutivit, ligjbërësve, po edhe aktorëve të ndryshëm, të cilët funksionojnë ekonomi, por edhe për të ekonomisë dhe në politikë, me qëllim që neve të kemi një zhvillim dhe një demokraci atë që neve kemi pretenduar gjithmonë. Nëse ne merakosemi që do ketë njerëz në protest, edhe pse bëhen protesta, dhe mund të ketë qytetarë që thonë na u bllokua trafiku, shumë mirë që u bllokua trafiku, këto janë gjëra të cilat janë më së të natyrshme, më së të nevojshme, por nga ana tjetër, ajo që un pash në fakt me shumë çudi ishte dalim sepse është rritur çmimi i energjisë elektrike. Nuk është rritur çmimi i energjisë elektrike. Ende jo, të paktën. Po dalim për një perceptim të rritjes së energjisë elektrike. Dalim sepse na janë rritur çmimet e ushqimeve. Po. Patjetër me që janë rritur çmimet e ushqimeve dhe po vazhdojnë të rriten çmimet e ushqimeve. Sepse do të vazhdojnë bashkë. Sepse ne dhe qytetari i thjesht duhet ta kuptoj. Nuk është biznesmeni i cili e rrit çmimin e ushqimit ose të pijeve ose të tekstileve ose të puzëve. Nuk e rrit biznesmeni. Biznesmeni e transmeton rritjen që ndodh në tregjet ndërkombëtare.